Shoqata humanitare Fenix nga Ferizaj përëroj shtëpine 200 që nga themilimi saj. Familia fatlume kësaj radhe ishte luta nga i vaja e Kaçanikut. Për gjithë këto shtëpi, kryetari i shoqatës Fenix Milaj Mjashari falenderoj donatorët, pandimën e të cilve nuk do të mundsohej një gjë e tillë. Ne sa de kemi një knasi shumë të modhe, kryesia shoqatës Fenix, e cila ka bën një punë të modhe që 10 vite, sa do është një jubilej madh, një gëzim madh, që e kena orë dhe të 200 shtëpi. Kjo knasi më e modhe është nga ky popull. Ky popull ne ka mundsue për me orë deri te kjo familje e 200 shtëpi. Për ata dhe kemi dëshirë shembull. Ky opinion ne ta merr vesh shembull se populli ka bën këtë punë se ju ne. Ne vetëm i kena prinsë për së mori. Kryetari i komunës së Kaçanikut Besim Ilazi u shpreh mirënjohës ndaj shoqatës Fenix dhe donatorëve, të cilët ndërtuan afër 50 shtëpi në komunën që ai udhëheq. Tani më emri shoqatës Fenix komunë Kaçaniku është një emër i përkthyer dhe i mirë gjithmonë në veshët e njerëzve këtu ndëgjohet si fjalë e bukur për shkak se është një shoqatë që me të vërtetë i ka bën shumë familje të gëzohen. Siç e thallë Besim Ilazi më herët që përmendi, në komunën e Kaçanikut janë ndërtuar tani 47 familje, pikërisht sot kur jemi te familja së lutës, që kohen falë për kushtimi dhe punës që po banë këtë staf. Me gjitha tani që komune ka qeniku po flasin për momente kur ka marë në pozitin e të partë kryetarit, jem mëndu që të jem pjesë solidare e këtyre dhe për shdo shtëpi deri më tani jem kam bënë participimin në atë formën që me e kuptu se edhe komune ka qeniku po mëndu e të indimoj këtyre familjeve. Kështu që dhe njerë fryzën rasin me rëfendru të gjitha të donatorët të cilët po bëjnë një njerë zakonshme dhe po indimoj këtyre familjeve të pas trejt të cilët po dhamë drejtëm po jabë ripërtrim jetën. Falenderues ndaj atyre që janë ndërtuar në shtëpinë u shpreh dhe krye familjari Naser Luta. Shumë mirë, shumë i gëzuar, jam faleminderit shoqatën Fenix, faleminderit çdo një donator që ka kontribu, Fadil Jasharin, Abdil Jasharin, Lajm Jasharin, Sevdija nga komuna Kaçanikit, ju faleminderit ju. Po e përpora këne e tu, qësh këna mund, jetesa, qësh të mëshë. Ta shë jetesa me e mira, kushtet matë mira, janë nërmolja që janë shpia e re, janë qëtë nërish, e vetran qëtë nërish. Përfaqësues të shoqatës humanitare Fenix thënë se aktivitetin solidar do të vazhdojnë edhe më tej.